Ndërkohë po nalemi te Gjilani. Unë e thash si në shaka që është qyteti i bekuar, se kohëve të fundit ka shumë të mira nga aspekti shëndetësor. Në Gjilan, më saktësisht ku do të jetë pika juaj qendra? Për hapjen e qendrës për ufimin e shërbimeve psikologjike dhe logopedike, në qytetin e Gjilanit na kemi pas presion të vazhdueshëm prej qytetarëve atje. Mirë po na nuk kemi dashur me hap qendrën derisa ta konsolidojmë shumë mirë stafin. Na kemi punu këto 2 vitet e fundit për me përgatitur stafin në mënyrë që shërbimet atje me qenë po aq të mira siç janë në Prishtinë, po do jetë edhe në Ferizaj. Data nuk e kemi bëha la publike, mirë po e bëjmë sot këtu, kam hap me një korrek në Gjilan. Për lokacionin, natyrisht do të jetë dikon afër qendrës së qytetit, sepse me rrugë ende nuk po e di Gjilanin, sepse na po jemi kryesisht në Prishtinë, mirë po të gjitha pothuajse janë gati. Afër qendrës sa më përshtatshme për gjithë banorët.